Дали е точно дека проверките покажале дека во дел од видеомониторингот во теретаната недостигаат одредени делови од снимките? Не би сакала да речам не, затоа што така може да изгледа дека лажам. А не би сакала да лажам, апсолутно. Në kushte kur qeveria është në dorëheqje, zakonisht qeveritë e tilla kanë mandat limituar, të kufizuar. Ne i kemi dhënë duart e hapura, jo që nuk ka kompetenca të limituara dhe të merret vetëm me çështje teknike që kryesisht kanë të bëjnë me organizimin e zgjedhjeve, ne ja kemi dhënë edhe pushtetin legjislativ kësaj qeverie. Mendoj që pushtetit i takon, sepse partitë në pushtet janë gjithmonë ata që duhet të bëjnë hapat apo duhet të bëjnë lëvizjet politike në drejtim të mbështetjes së kërkesave të opozitës dhe duhet të ofrojnë një datë tjetër që në këtë rast, sipas mendimit tim, do të ishte 5 korriku.